Nga Korça, Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi u shpreh se bletaria do të mbështetet me fonde nga skema kombëtare edhe për vitin 2020. Dhe si vjet, ne do subvencionojmë nga skema kombëtare subvencionimit, ndihmës për bujqësinë, prapë sektorin e bletarisë. Hapja e eksportit me Kinën sipas Çuçit është një mundësi e madhe për bletëritësit shqiptar. Gjithashtu duhet ju them që ne kemi nënshkruar marrëveshjen me qeverinë e Kinës për të hapur eksportet me Kinën për mjaltin Made in Albania, pra për mjaltin shqiptar, dhe pa diskutim që pasaporta jonë ka qenë Morava dhe presim vetëm një certifikim të fundit nga autoriteti i përgjegjës doganor i qeverisë Kinës për të filluar direkt me eksportin e mjaltit shqiptar. Me VKM-n e miratuar së fundmi në qeveri për fondet e skemës kombëtare, parashikohet subvencionimi me 1.000 lek për zgjua për fermerët që kanë jo më pak se 50 koshere. Mjalti i prodhuar në vendin ton vlerësohet për cilësi kurative dhe vlerat e larta ushqyese për shkak të natyrës dhe klimës që ka vendi ynë.